Dhe tani do t'ju njohim gjërësisht pas një trendi në rënje ditët e fundit, numri të prekurve sot ka pësuar rritje pasi janë identifikuar 17 raste të reja. Në spitale janë 60 pacient të shtruar, 11 për cilëve janë në terapi intensive dhe disa me frymarrje artificiale. Të prekur janë edhe 16 fëmijë, por asnjëri nuk kushte spitalore. Pas 2 ditëve me një numër relativisht të ullët të infektuarve me SARS-CoV-2, ditën e sotme është shënuar një rritje, pasi janë konfirmuar 17 raste të reja. Gjatë 24 orëve të fundit, në Shqipëri janë testuar 259 persona të dyshuar si bartës të virusit SARS-CoV-2. Kanë rezultuar pozitiv 17 raste. Numri i atyre që janë bartës apo vuajnë nga sëmundja COVID-19 është 433. Në gjendje kritike për jetën janë 6 pacientë, të cilët janë në frymëmarrje të drejtuar. Në shërbimin infektiv, aktualisht janë 53 të shtruar, 6 prej tyre në terapi intensive, ndër këta 2 janë pacientë të intubuar. Ndërsa në spitalin universitar COVID-2 Shefqet Ndroqi janë 7 pacientë të shtruar. 5 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive dhe 4 vazhdojnë të intubuar. Rastet e reja të 24 orëve të fundit janë të shpërndara në këto qytete. Zgjerohet në Tiranë me 10 raste, në Shkodër me 3 raste, në Puk 1 rast, në Lush 1 rast, në Kruj 1 rast dhe Durrës 1 rast. Ndërkohë që në rritje është dhe numri i fëmijëve të infektuar. Deri tani ka vetëm 16 fëmijë të cilët janë të prekur nga virusi SARS-CoV-2. Fatmirësisht asnjëri nga ata nuk ka pasur nevojë asnjëherë për kujdes spitalor, format e tyre kryesisht janë asimptomatike dhe janë në gjendje shumë të mirë. Në krye të listës me numrin më të lartë të infektuarve është Tirana me 209, më pas renditet Shkodra me 52, duke vijuar me Durrësin me 39 dhe më pas me Fieri me 32 të infektuar. Sipas zëvendës ministres së shëndetësisë, të gjitha këto raste janë kryesisht kontakte familjare, ndaj u bën apel qytetarëve të respektojnë rregullat. Është shumë e rëndësishme që ajo që rekomandohet vazhdimisht, distancimi social dhe masat e rekomanduara të vazhdojnë të respektohen brenda rretheve familjare. Ju lutem mos shkoni për vizita te të afërmit tuaj për çfarëdo lloj arsyeje. Listës së të shëruarve janë shtuar dhe 15 persona të tjerë, duke shkuar në total në 197. Rakacolli u bën apel qytetarëve që nëse kanë shenja të sëmundjes COVID-19, por edhe sëmundje të tjera, duhet i telefonojnë numrit të urgjencës 127 dhe të mos shkojnë direkt në spital. Paralajmërimet për masat ndërshkuese dhe kontrollet e deklaruara nga organet tatimore nuk i kanë frenuar spekullimet në tregje me rritjen e çmimeve. Veç frutave dhe perimeve që u rritën menjëherë, janë rritur në mënyrë të vazhdueshme edhe ushqimet e tjera si edhe materialet higjienike, kryesisht detergjentët. Një muaj pas shpalljes emergjencës nga pandemia e koronavirusit, konsumatorët shqiptar vazhdojnë të përballen me rritjen e çmimit të produkteve ushqimore. Veç frutave dhe perimeve, të cilat u shoqëruan me një rritje të menjëhershme të çmimit që në javën e parë të fillimit të pandemisë, këto javët e fundit po shikohet rritje e çmimit në çdo produkt ushqimor, përfshi edhe detergjentët e ndryshëm. Pronarët e dyqaneve të vogla në përlagje shprehen se për një javë çmimet e produkteve bazë si makarona, oriz, por edhe vaj janë rritur me 20 deri më 30 lekë. Ndërkohë që pasojat i ndjejnë familjet dhe konsumatorët fundor, pasi po u preken të ardhurat e pakta familjare. Akoma më keq, në supermarkete pronarët kanë gjetur si zgjidhje rritjen e çmimit përmes mashtrimit. Ata fshehin etiketën e çmimit apo i ndryshojnë çmimet në sistem dhe mbajnë në rafte çmimet e vjetra për të mos krijuar dyshime. Edhe pse u fol se do të zbrisin në terren grupet e kontrollit për abuzimet dhe çmimet, deri më tani nuk është bërë asgjë. Edhe pikat e shumicës shprehen se çdo gjë po vjen më shtrenjtë nga importi, duke krijuar kështu një zinxhir i cili detyrimisht do të pasqyrojë rritje të çmimeve. Ndërkohë që edhe sot në kryeqytet situata ka qenë e njëjtë me javën e kaluar. Dyqanet, tregjet, por edhe rrugët kanë qenë plot me njerëz, sikur të ishte një ditë normale. As masat shtrënguese të ndërmarra nga qeveria nuk mjaftuan për të ndaluar qytetarët të dalin në rrugë. Madje të çdo moshe, nga fëmijët deri tek më të moshuarit.
Më tepër kontroll ka në furrat e bukës apo markete, por dhe farmaci, pasi ka persona të posaçëm që merren me ruajtjen e masave dhe distancimin fizik mes klientëve. Ndërkohë që automjetet që kanë qarkulluar në rrugët e kryeqytetit kanë qenë të shumta, duke krijuar madje edhe trafik. Bizneset janë më të bindurit pasi respektojnë oraret dhe ulin çepenat në kohë. Prej orës 1 të ditës së sotme nisi shtetërrethimi i fundjavës, pasi çdo gjë është e mbyllur deri mëngjesin e së hënës në orën 5. Për të ndihmuar Shqipërinë në situatën e krijuar si pasojë e tërmetit të vjeshtës kaluar dhe epidemisë së virusit, tani FMN ka miratuar një fond prej $190.5 milion. Zëvendës drejtori i përgjithshëm i këtij institucioni tha se fondi është i gatshëm për të ndihmuar Shqipërinë të luftojë pandeminë dhe për të ndihmuar në rimëkëmbjen ekonomike. Bordi ekzekutiv i Fondit Monetar Ndërkombëtar ka miratuar $191 milion për Shqipërinë për të adresuar nevojën urgjente të bilancit të pagesave pas dy situatave të njëpasqyrshme problematike, atë të tërmetit të 26 nëntorit dhe pandemisë së Covid-19. Sipas zyrtarëve të financave ndërkombëtare, tërmeti dhe koronavirusi kanë shkaktuar humbje domethënëse për ekonominë shqiptare. Përgjigjja autoriteteve ndaj goditjeve të tërmetit dhe pandemisë Covid-19 ka qenë në kohën dhe drejtimin e duhur. Në përgjigje të pandemisë Covid-19, autoritetet kanë shpallur një paketë fiskale për 1% të prodhimit të brendshëm bruto për të siguruar kujdesin e duhur shëndetësor dhe mbështetje për familjet dhe bizneset e prekura. Vendimi i fundit i Bankës së Shqipërisë për të ulur normën kyçe të interesit është gjithashtu i mirëpritur. Fondi është i gatshëm për të ndihmuar Shqipërinë të luftojë pandeminë dhe për të ndihmuar rimëkëmbjen ekonomike. Bordi ekzekutiv i FMN-s i jep këto para në kuadër të instrumentit të shpejtë të financimit, si ndihmë financiare për vendet anëtare që po përballen me nevoja emergjente për mbulimin e bilancit të pagesave, pa patur nevojë për një program ekonomik apo rishikime. Instrumenti mund të ofrojë mbështetje për një sër nevojesh urgjente, përfshirë ato që rrjedhin nga goditjet, nënçmimet e mallrave të bursës, fatkeqësitë natyrore, konfliktet dhe situatat pas konflikteve. Kjo ndihmë financiare ofrohet vendit tonë në formën e disbursimit të menjëhershëm. Sfida e menjëhershme për Shqipërinë, sipas FMN-s, është përgjigjja efektive ndaj Covid-19 duke forcuar kujdesin shëndetësor dhe zbutur efektet e krizës për ato sektorë dhe familje që janë prekur më shumë. Sipas ekspertëve të financave ndërkombëtare, po ashtu FMN thekson se për shkak të dy goditjeve të njëpasqyrshme, tërmetit dhe pandemisë Covid-19, aktiviteti ekonomik në Shqipëri mund të pësojë të kurrje domethënëse në vitin 2020 për të ndjekur nga një rimëkëmbje në vitin 2021. Edhe pse puna në bujqësi nuk është ndaluar nga qeveria, sërish fshatarët janë mes vështirësive të mëdha për shkak të prishjes së zinxhirit ekonomik dhe më kryesorja shitja e prodhimeve. Përfaqësues të biznesit propozuan që tregu të përdor masivisht prodhimin vendas duke shfaqur vërejtje për supermarketet që vazhdojnë shesin produkte importi. Shqetësimet e sektorit të bujqësisë dhe agropërpunimit, përfaqësuesit e biznesit ja kanë parashtruar në një videokonferencë ministrit të bujqësisë dhe zhvillimit rural Bledi Çuçi. Edhe pse aktiviteti bujqësor nuk është ndalur pavarësisht masave kufizuese, gjatë diskutimit u kërkuar që të garantohet lëvizshmëria 24 orë edhe për punëtorët e mirëmbajtjes së linjave të prodhimit. Lidhur me këto, ministri tha se është në komunikim të vazhdueshëm me policinë e shtetit për të ndihmuar që të mos ketë pengesa në asnjë rast. Si pasojë masave të marra për frenimin e Covid-19 dhe për shkak të pezullimit të punës së restoranteve dhe të turizmit në tërësi, konstatohet ulje me 30 deri në 40% e numrit të qingjeve e kecave të therrur. Kjo sipas shoqatave shihet me shqetësim pasi rrezikon të krijojë vështirësi në menaxhimin e tufave dhe ulje të prodhimit të qumshtit. Sipërmarrësit edhe në emër të fermerëve propozojnë disa zgjidhje që do t'i vinin në ndihmë ekonomisë në tërësi, përfshirë edhe rishikimin e disa taksave vendore. Mundet të kollandrisemi me ca taksa vendore, me tatimin mbi fitimin, ku diun 2-3 taksa mund të sistemohen, pra që biznesi mos ketë krijojë mundësinë që ato pak lek që ka, ti çoj ke punonjësit, jo ti çoj tani për të paguar tatim fitimin i parashikuar sikur ky vit do ishte normal. Ka supermarkete të cilat i kanë hequr fare produktet shqiptare, ndërkohë që i kthehemi prapë kërkesës së vjetër që ne duhet të mundohemi të kalojmë tek 40% deri në 50% e rafteve të jetën produkte shqiptare. Në kohë Covidi, unë mendoj që Ministria e Bujqësisë duhet marrë mbase dhe masa për të bllokuar përkohësisht importet atyre produkteve të cilat dëmtojnë prodhimet sezonale
të fermerëve shqiptarë. Fusim një konceptin e certifikatës së origjinës së produkteve, dhe produktet me origjinë mbi 50% të kenë një lloj precedence edhe në blerjet publike, por mbi bazën e kësaj lloj certifikatet ne të fillojmë të bëjmë edhe një promocion. Çuçi tha se shqetësimet do të adresohen në paketën e re financiare që po përgatit qeveria. Unë do kërkoja nga ju si shoqata që të kisha sa më shumë të dhëna të matshme apo në një farë mënyre vëzhgime apo raporte profesionistësh në lidhje me ndikimin, me impaktin që ka pasur situata në sektorin e bujqësisë. Nga shoqata e bimeve aromatike shqiptare u kërkua përjashtim nga taksa e ndërtesës për vitin 2020 të sipërmarrjeve të kësaj industrie. Prefekti i Shkodrës është shkarkuar sot për herë të dytë dhe sërish nga Ministri i Brendshëm Sander Leshaj. Herën e parë Çesk Milja u largua për t'ia lënë karrigen Valdrin Pjetrit, i cili do të promovohej si kandidat për Bashkinë e Shkodrës, ndërsa sot është konsideruar si përgjegjës për masat e dobta kundër virusit në Shkodër. Çesk Milja, prefekti i Shkodrës, është viktima e parë politike e koronavirusit në radhët e mazhorancës socialiste. Milja, pjesë e armatës prej 12 prefektësh ish ushtarak të graduar në detyrë nga kryeministri Rama, më 1 nëntor 2017 u shkarkua sot për shkak të mosmarrjes së masave të duhura në luftën me koronavirusin. Leshaj tha se përgjendja në Shkodër nuk është fajtore vetëm bashkia e drejtuar nga Voltana Ademi. Nëse kemi shprehur rezerva deri tani për gjendjen në Shkodër, kjo nuk do të thotë që të gjitha vretjet janë adresuar vetëm bashkisë atje. Qeveria nuk e mëroi kësaj radhe një prefektëri, por vendosi si përgjegjës për qarkun e Shkodrës, zëvendës ministrin e Brendshëm Besfort Lamallari. Komandimi i një zëvendësministri të rëndësishëm në këtë funksion të lartë është shprehje e rëndësisë që qeveria shqiptare i kushton administrimit të gjendjes në tërësi dhe posaçërisht të gjendjes në qarkun e Shkodrës. Në fakt, ky ishte shkarkimi i dytë brenda 4 vitesh i zotit Milja, po me deklarim publik nga ministri i Brendshëm Leshaj. Ishte Leshaj ai që e kishte shkarkuar atë me 1 prill 2019 pa ndonjë motivacion të qartë, por me sa duket thjesht për të promovuar Valdrin Pjetrin, i cili në qershor do të garonte për Bashkinë e Qytetit. Pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e shpalli fitues Pjetrin, Milja ju drejtua sërish zyrës së prefektit për të shkarkuar sot. Me 52 të prekur, Shkodra është aktualisht qarku i dytë me numrin më të madh të infektuarve pas Tiranës, ku qytetarët nuk janë ndërgjegjësuar dhe kanë vijuar shëtitje të grupe në rrugë, madje edhe festat në Shirok. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës vijon revanshi vrasës i koronavirusit. Në 24 orët e fundit janë shënuar 2018 viktima dhe autoritetet shpresojnë që ky të jetë edhe kulmi i pandemisë. New Yorku është edhe shteti më i goditur me 7.824 viktima në total. Përkeqësohet situata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga pandemia COVID-19. Vetëm në 24 orët e fundit në të gjithë shtetin janë regjistruar 2108 viktima, duke quar në 18.693 numrin në total të vdekurve, shifra që ngrenë alarm në popullat, ndërsa SBA-ja bëhet shteti i dytë me më shumë viktima pas Italisë me 18.849 viktima. New Yorku, që është edhe shteti më i prekur, regjistroi 400 viktima vetëm në 24 orët e fundit, duke shkuar në 7.824 vdekje në total. Donald Trump paralajmëroi popullatën se në ditët e ardhshme pritet të ulet numri të vdekurve. Autoritetet kanë parashikuar se nga kjo luftë do të ketë mbi 100.000 viktima, ndërkohë që numri pritet të bjerë me rreth 970 viktima në 24 orë deri me 1 maj, ditë kur anëtarët e administratës Trump kanë programuar si datë të mundshme për të filluar rihapjen e ekonomisë. Ndërkohë në Washington përshqyrtohet një fond për stafin mjekësor që është në vijën e parë të pandemisë. Propozimi i demokratëve bën thirrje për një tarifë prej $13 në orë mbi pagën që ata marrin. Nga kjo skemë do të përfitojnë infermierët, mjekët, nëntpunësit e dyqaneve ushqimore dhe furnizuesit, që konsiderohen thelbësor në mesin e kësaj pandemie shëndetësore. Vala e pandemisë në Europë është përplasur me gjithë forcë në Britaninë e Madhe aktualisht, ku mbrëmë u shënua edhe numri më i madh i viktimave deri tani, ndërsa në Itali kur bashkënon rënje dhe autoritetet po mendojnë planin për lehtësimin e masave shtrënguese.
24 orë i fundit ka qenë dita më e zënë në Mbretërinë e Bashkuar. 980 viktima janë shënuar vetëm mbrëmjen e djeshme, duke qenë edhe piku që prej shpërthimit të pandemisë. Një rritje me rreth 100 viktima nga një ditë më parë që dërgon numrin e vdekjeve në total në 8.958, ndërsa në Itali ka nisur të mendojnë për daljen nga shtetërrethimi. Numri i viktimave gjatë 24 orëve të fundit ka zbritur në 570 dhe qeveria po mendon lehtësimin e masave. Pavarësisht se është shteti më i goditur ku numëron 18.879 viktima, Italia po mendon të krijojë liri për popullatën dhe më shumë frymëmarrje për ekonominë. Prej së martës së 14 prillit do të hapen librari dhe dyqanet për fëmijë, me Ministrinë e Brendshme që konfirmon se biznesi do të përballet me një situatë alarmante gjatë këtyre ditëve. Megjithatë, i gjithë vendi do të vazhdojë të jetë i bllokuar për shkak të urgjencës së koronavirus deri me 3 maj. Rënien nga një ditë më parë ka pasur edhe në Spanjë. Autoritetet shëndetësore atje konfirmojnë se në 24 orëshin e fundit janë regjistruar 634 viktima, duke pësuar një zbritje të lehtë me 21 viktima nga një ditë më parë. Tashmë numri në total i vdekjeve për shkak të koronavirus në Spanjë shkon 16.081. Franca ka zbritur poshtë kufirit të 1.000 viktimave ku në 24 orët e fundit raportohet për 987 të vdekur. Situata e qetë raportohet në Gjermani, ku në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 129 persona. Në Maqedoninë e Veriut, numri i viktimave ka shkuar në 34, ndërsa të prekurit po shtohen me ritëm të shpejtë. Gjatë 24 orëve të fundit janë identifikuar 49 persona të rinj. Le të ndjekim raportimin e kolegëve tanë të Klan Maqedonisë. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 49 raste të reja me COVID-19. Siç njoftohet, në Shkup janë diagnostifikuar 13 raste, në Kumanov 14, në Shtip 6, Prilep 8, Veles 6 dhe nga një rast në Gosivar dhe Koçan. Me këtë, numri i përgjithshëm i pacientëve të diagnostifikuar me COVID-19 shkon në 760. Listës i prin Shkupi me 297 raste, Kumanova me 182, Prilepi me 58, Dibra me 49, Struga me 33, Tetova me 31 dhe kështu me radhë. Nga Ministria e Shëndetësisë njoftojnë se në klinikën infektive në Shkup ka ndëruar jetë një pacient 73 vjeçar nga Prilepi, kurse në Kumanov në klinikën e hematologjisë ka ndëruar jetë një pacient tjetër i moshës 76 vjeçare. Me këtë, numri i viktimave nga COVID-19 në Maqedoninë e Veriut shkon në 34. Njoftohet edhe për 41 të shëruar nga koronavirusi. Në klinikën infektive për momentin janë dështruar 68 pacient, 15 për të cilëve janë nën oksigjen dhe 8 me ventilim mekanik. Autoritetet shëndetësore kanë njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit janë bërë 586 testime, duke quar në 7653 numrin e testeve në nivel vendi. Mbetemi sërish tek fqinjët tanë të Maqedonisë së Veriut, të cilët që dje pas dite janë futur në karantinën e rep të fundjavës, e cila do të përfundojnë orën 5 të mëngjesit të ditës së hënë. Në për shumë qytete vendbanime, e shtuna duket e zbrazët, pa lëvizjet e zakonshme të fundjavës. Mund të shihen vetëm ata që kanë leje të posaçme nga autoritetet. Shkupi duke i krejtësisht i zbrazët. Në shumë vende, zyrtarët policor janë duke vëzhguar dhe kontrolluar respektimin e masave nga ana e qytetarëve dhe duke legjitimuar ata të cilët kanë leje të posaçme. Edhe në Tetov atmosferë e njëjtë, rrugë të zbrasta, nuk ka lëvizje, gjithçka e qetë në këtë ditë të bukur të pranverës. Aktiv ishin vetëm operatorët ekonomik që me leje të autoriteteve bënin shpërndarjen e gjësendeve të ndryshme në anvisri. Edhe në Kumanov situata e njëjtë, qyteti që ditëve të fundit përballet me numër të madh të infektuarve nga COVID-19 është duke zbatuar karantinën e fundjavës. Ky qytet tashmë ishte në izolim të tillë edhe para një jave. Pas hyrjes në fuqi të karantinës së fundjavës nga e premtja në orën 16 deri të hënën ora 5 të mëngjesit,
Një natë të bujshme mbrëm ka patur edhe policia. Sipas njoftimeve, 79 qytetarë nuk kanë patur asnjë arsyetim për lëvizje. 42 janë ndaluar nga policia dhe janë dërguar në stacionin policor, ku do të pasojnë dënime nga 100 gjoba ose 1 vit burg, njoftojnë nga MPB-ja. Gjithashtu, të dhëna statistikore thonë se 97 personave u janë dhënë vendime për izolim, kurse 423 persona kanë nënshkruar deklarata për vetizolim. Siç njoftojnë nga Ministria e Punëve të Brendshme, janë kryer kontrolle edhe tek personat në izolim dhe vetizolim dhe se nuk janë evidentuar shkelje të masave. Këngëtarë në mbar botën janë përfshirë jo vetëm në fushata bamirësie për të mbështetur qeveritë në përballimin e situatës, por edhe duke ofruar këngët e tyre për të ngritur moralin e njerëzve të cilët qëndrojnë të mbyllur prej më shumë se 1 muaj. Këngëtarët shqiptarë rikthehen hiteve patriotike për të frymëzuar qytetarët. 1, 2, 3, Artistët tani kënd botës janë duke argëtuar ndjekësit e tyre në përsheshet mes apartamenteve, në balkone apo nëpërmjet rrjeteve sociale. Në Italinë e gjunjëzuar nga koronavirusi, Ermal Meta dhe Giuliano Sorgiori kanë magjepsur publikun orët e fundit me interpretimin në duet në distancë të këngës nga Coldplay, The Scientist, si një apel për solidaritet dhe mbështetje për emergjencat civile. Koronavirusi ka rikthyer për nostalgjikët edhe grupin e mirënjohur Backstreet Boys. Qëndroni në shtëpi është motoja që i bashkon thirrjet e artistëve nga do. Orkestrat kanë sjellë interpretime virtuale në shoqërinë e instrumentave hardcore. Meloditë e këngëve të mirënjohura shqiptare kanë ardhur për publikun shqiptar ndryshe, si në rastin e Moje Bukura Arbëri e kompozitorit Avni Mula. Të shumt janë edhe personazhet e njohur që kanë sjellë interpretime nga karantina, si Edona Lalloshi me Moje Shamie Kuqe, Moje Shamie Verdh, apo Deviz Xherau me këngën Kjo Korona na e bëri 8-2. Nuk mungojnë as koncertet në përlagjet e qyteteve të Shqipërisë si ato në Durrës dhe Elbasan, ku spektatorë të çdo moshe duket se kanë shijuar këtë formë për të kaluar ditët e izolimit. Në një spital të Damaskut në Siri, mjekëve ju është bashkuar edhe një boksier pasi ka asistuar së ndihmës në një operacion. Ai ka dalë duke demonstruar goditjen e virusit me grushta, një video që është bërë virale në rrjetet sociale. E kishit menduar që koronavirusin ta mposhnin me anë të grushtave? E po këtë duket se e ka zgjedhur të bëjë ky mjek sirian. Si një boksier profesionist, ai ka vendosur që ta sfidojë këtë armik të padukshëm, ashtu se çdo të bëjë më mirë me grushta. Ky është Amar Ahmad Meri, që me teknikën e tij ngjall guxim dhe shpresë tek një botë që për gati 100 ditësh po përballet me pandeminë e koronavirus. Ai shihet teksa lëshon grushta në ajër me njerëz apo përfundon ndërhyrjen kirurgjikale në një prej spitaleve të Damaskut, ku shërben në ndihmën e kolegëve të tij mjek, veprim që ka fituar admirimin e rrjetit, duke u bërë virale brenda pak minutash. Meri duhej të ishte duke zhvilluar seancët e fundit stërvitore në prag të marrjes pjesë në lojrat olimpike Tokyo të 2020-s, ku do të përfaqësojë flamurin sirian, por me shtyrjen e tyre ai ka gjetur një tjetër rival për ta treguar cilësitë, virusin COVID-19. Edhe Shqipëria është bashkuar vendeve të BE-s që kanë vendosur sanksione kundër Turqisë për kërkimin që po bën për naftë në detin e Çipros. Mediat greke kanë komentuar këtë ndryshim kursi në politikën e jashtme të Tiranës si produkt të mbështetjes së BE-s për hapjen e negociatave. Gazeta Tania ka befasuar lexuesit e saj teksa njofton lajmin nga Brukseli se Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria ju bashkuan këto ditë sanksioneve kundër Ankaras, duke dënuar vijimin e kërkimeve të turqëve për naftë dhe gaz në ujërat pranë Çipros greke. Krahas Tiranës dhe Shkupit, sanksioneve ndaj Turqisë
janë bashkuar edhe Malizi, Serbia, Islanda dhe Armenia. Erdogan fajsohet për shkeljen e zonës ekonomike detare të Qipros. Ky vendim pason pezullimin e shitjeve të reja të armëve nga qeveritë e Bashkimit Evropian për Turqinë, pas ndërhyrjes së 9 tetorit të Ankaras në Siri. Tani Shqipëria dhe shtetet tjera jo anëtare të Bashkimit Evropian do duhet të koordinojnë politikën e tyre me Brukselin në lidhje me masat kufizuese në funksion të aktiviteteve të kërkim shpimeve të pa autorizuara të Turqisë në mesdheun lindor. Ky vendim do të bëjë të mundur sanksionimin e individëve apo subjekteve përgjegjëse turke të përfshira në këto aktivitete. Shtypi grek aludon se ndryshimi i kursit të shqiptarëve dhe maqedonasve vjen pasi shtetet anëtare të Bashkimit Evropian u hapën dritën jeshile për negociatat. Po ashtu me këtë akt Brukseli ka dashur të detyrojë shtetet kandidate nga Ballkani që të heqin dorë nga politika me dy porta. Për afrimin këtyre ditëve i shqiptarëve dhe maqedonasve me linjën e Bashkimit Evropian dhe madje me një çështje të lidhur me Republikën e Qipros, dëshmon se Recep Tayyip Erdogan mund të obasë një pjesë të ndikimit të tij në Ballkan. Në Shqipëri ky lajm ka kaluar në heshtje, ndërsa në Maqedoninë e Veriut miratimi i sanksione antiturke ka sjellë sulme të opozitës nga ish-kryeministri Zoran Zaev përmes organizatës jo qeveritare, Kongresi Botëror i Maqedonisë. Kjo organizatë lidhur me nacionalistët e VMRO-DPMNE-s e ka quajtur vendimin të papranueshëm dhe të dëmshëm për interesat kombëtare të Maqedonisë së Veriut dhe në gjendje të minojë marrëdhëniet e shkëlqyera dypaqe për shkak të interesave greke. Ky lajm edhe pse zyrtar tingëllon i çuditshëm, pasi qeveria turke po ndihmon këto shtete ballkanike për të përballuar koronavirusin. Pajza që u shpallë fituese Show Grande Fratello VIP në Itali ka surprizuar të gjithë kur deklaroi se shpërblimi prej 100.000 euro që ajo përfiton së bashku me çmimin do të shkojë i gjithi për emergjencat civile për të mbështetur përballimin e situatës së krijuar nga koronavirusi. Paola Di Benedetto është fituesja e edicionit të 4 të Grande Fratello VIP në Itali. Modelja e njohur mori shumicën e votave në natën finale, që mbërtheu pas ekranit 4.544.000 teleshikues. Paola! Emocionet ishin të mëdha në momenti kur drejtuesi i programit Alfonso Signorini përmendi emrin e showgirlit që mori 56% të votave për të qenë ajo fituesja. Por surprizat nuk kishin mbyllur me kaq. Organizatorët kishin parashikuar që një pjesë e çmimit të akorduar të shkonte për bamirësi, por Paula zbuloi se çmimi i fituar prej 100.000 eurosh do të shkojë i gjithi për bamirësi. Shuma do të shkojnë në llogaritë e emergjencave civile në Itali, përgjegjëse për përballimin e pandemisë së COVID-19. Urgjenca e pandemisë së koronavirusit ndikoi edhe në finalen e programit, ku siç jemi mësuar të shikojmë tashmë në çdo studio televizive, munguan duartrokitjet e publikut. Të nderuar teleshikues, këtu kemi ardhur në fund të këtij edicioni. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.